Shikues të nderuar, gjendemi në Muzeun Nacional Trepça. Ky vend me vetë fjalën muze paraqet minerale të ndryshme të cilat nxirren nga minatorët e minjerës Trepça, por sigurisht ka edhe prezantime të ndryshme të minjerave tjera. Unë po ju lë në pasqyrimin e këtyre mineraleve të mrekullueshme që t'i shikoni, t'i vlerësoni dhe sigurisht për të kënaqur dhe syrin tuaj. Ndërkohë që ne do të zhvillojmë dhe një intervistë me udhëheqësin e këtij muzeu. Muzeu realisht grumbullimi i mineraleve ka filluar me iniciativën e disa minatorëve këtu në vitet 60, ka ndodhur kjo. Edhe është hapur herë të parë vetë në 1964, ka qenë iniciativë pra e minatorëve edhe me administrimin e atëhershëm të minjerës Trepçës, domethënë menaxherëve, është hap Muzeu i Mineraleve Trepça. Procesi i grumbullimit realisht vazhdon edhe më tutje, domethënë qysh në ditët e sotme, domethënë kemi grumbullimin e tyre. Edhe prej atjesh deri më sot i kemi afërsisht diku rreth mbi 2000 minerale këto që kemi prezantuar. Mineralet e Trepçës gjenden në për gjitha muzeet botërore, sepse janë shumë të kërkume, janë atraktive dhe domethënë edhe për koleksionistave janë mjaft të kërkume. Vizitor kemi të rangjeve të ndryshme, duke filluar prej shkollës fillore. Gjitha shkollat e Kosovës realisht i kanë futur edhe në vizitat e rregullta, domethënë këtu në Muzeun e Trepçës. Mandej vinë institucionet të ndryshme, fakultetet, njerëz të rëndom, domethënë. Gjatë verës kemi më tepër bashkëdhëtarë që janë jashtë vinë me familjarë të ndryshëm, domethënë kemi struktura të ndryshme. Pjesa dërmuese e mineraleve këtu që janë të ekspozuar janë mineralet e plumit dhe të zingut. Po i kemi prezantuar edhe disa minerale tjera sekondare, domethënë karbonatet. Arsyeja është sepse janë mjaft atraktive dhe janë mjaft bukura më pa. Ju tregova që prej 2012-s, domethënë quhet Muzej Nacional, meqense se Kosova kudo që shkojmë, domethënë kudo që prekum është e pasur me pasurinë toksore, kemi filluar me pasuru edhe me vendburime tjera. Unë kam shpesh një praktik thom ata që vinë një herë dhe vinë herën e 2, 3, 4, domethënë ju ka pëlqyer edhe herën e parë. Përndryshe në bazë statistikave vjetore që kemi, dikon afërsisht përpas këto vitet e fundit që ka qenë pandemia, po flas edhe më herët, domethënë dikon afërsisht i kam pas 4000 deri në 5000 vizitorë gjatë vitit. Muzeu gjendet në afër qytetit Mitrovicës, domethënë te minjera e Trepçës, dikon largësia është domethënë dikon rreth 13 kilometra prej qytetit. Prej mineraleve që janë prezantuar, domethënë këtu të gjitha janë karakteristike, janë të rëndësishme, janë mjaft bukura më pa. Për shembull sfaleriti është minerali i zinkut, kur të shiqohet ka një shkëlqim të vetë, domethënë. Plumoziti është karakteristik sepse ka një formë kristalizimit, ka si formë fijeve të holla. Përpara minatorët e kanë thënë si qimet e macës, është i mineral mjaft atraktiv, mjaft i bukur. Kalciti dhe kuarci janë minerale mjaft kërkume të koleksionistat. Bukuria edhe mineraleve është përpas si ka përmbamje karakteristike, është edhe forma e kristalizimit. Format ndryshme, marrin format ndryshme. Jem para disa mineraleve të cilat nuk janë nga minjera e Trepçës, realisht janë nga minjera e nikel kobaltit magur, domethënë afër Prishtinës. Si mineral është minerali opali. Opali është minerali i cili përdoret shumë për dekorime, domethënë për bijuteri të ndryshme. Kem ngjyra të ndryshme, lloj-llojshme. Ngjyra gjelbërt, po e vreni ngjyra e kaftë, domethënë këtu shpesh përdoren. A mund ta përkëtë? Po, sigurisht. Përpunimi i saj hyn grupin e gurëve çmum dhe gjysmë çmum, domethënë realisht përdoret shumë për dekorim, për bijuteri. Aktivitetet minjerare janë bërë në periudha shumë të vjetra. Këto mjete na dëshmojnë pikërisht ato që e thash. Domethënë janë gjetë mjete të vjetra nëpër galeri që na dëshmojnë se
Shfrytëzimin e zezë janë bëhet në periudha ilire dhe romake, do me thonë periudha shumë të vjetra. Po e vreni janë disa mjete mjaft primitive të shfrytëzimit të zezë. Fabrika e baterive, ajo pjesa e lartë, do me thonë ka qenë një prej eksportuesve më të mëdhej, jo vetëm në Ballkan, po ndoshta edhe në Evropë. Kurse në ato çelçet në pjesën e majt atje janë një fabrikë tjetër elektrolizës zingut. Po. Ajo pjesa anash, do me thonë. Janë këtu disa prodhime të fabrikës elektrolizës zingut. Kurse këtu në qelçit, këtu 4, këtu që ka e shenë që janë më të mëdhaja, janë koncentratët që do me thonë... Pirite, zingu dhe koncentrat, do me thonë për qindja më e madhe zezë në një vëllim caktum. Do me thonë kjo realisht deri 99% ka zehe. Tash, momentalisht, minjera Trepçës zehen e shet në formë koncentratit, që është një humbje mjaft e madhe. Ma herë, do me thonë, ky koncentrat është shku në shkritore, edhe na kanë dalë produktet finale, po e vreni, do me thonë, bloqet ndryshme. Po shpresojmë që do të me vepru tash në aspektin e krijimit apo rregullimit punën e shkritores, apo me ndres një shkritore, mini shkritore, cilat do të mi përmbush kërkesat e minjerës. minerale. Po atër na dalin produktet finale.